Përshëndetje miqtë e diell. Kemi ardhur përsëri në kampusin universitar Zonja e Këshillit të Mirë. Fundacionin Zonja e Këshillit të Mirë e shtrin aktivitetin e tij në dy fusha kryesore: në shërimin e të sëmurëve nëpërmjet kërkimit shkencor, si dhe edukimin e të rinjve, të dyja këto në standardet europiane. Herën e kaluar ishim në një nga tre qendrat shëndetësore të fundacionit, sot do të jemi tek qendra stomatologjike. Më ndiqni. Kemi lënë një takim me doktoreshën Francesca Brignoli, drejtoresh teknike e qendrës spitalore stomatologjike të Fundacionit Zonja e Këshillit të Mirë. Përshëndetje doktoresh. Përshëndetje Armela, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Un jam Francesca Brignoli, drejtor teknik i qendrës universitare stomatologjike Zonja e Këshillit të Mirë, njëkohësisht mjekë stomatologe dhe specialiste në ortodonci. Dhe sot do ju prezantoj klinikën tonë. Klinika jon është një klinikë stomatologjike e cila funksionon prej më shumë se 11 vitesh në qytetin e Tiranës. Pjesë e fondacionit Zoja Këshillit të Mirë, pjesë gjithashtu e kampusit universitar Zoja Këshillit të Mirë. Është e përbërë nga një staf prej 10 mjekësh. E veçanta e kësaj është që të gjithë mjekët që punojnë tek ne janë ish të diplomuar pranë Universitetit Zoja Këshillit të Mirë. Qendra stomatologjike shërben dhe si qendër didaktike, ashtu si kurse qendra fizioterapisë? Po, klinika stomatologjike prandaj quhet klinikë stomatologjike universitare, sepse është një klinikë në të cilën një pjesë kohore të ditës gjatë vitit akademik këtu realizohen praktikat mësimore të studentëve të kursit në odontoiatri dhe protezë dentare të vitit të 6. Dhe pjesa tjetër i dedikohet kryesisht shërbimit privat mbi pacient. Është e përbërë nga 10 mjek stomatolog, e veçanta e kësaj është që të gjithë mjekët tonë bashkëpunojnë me njëri tjetrin dhe kanë specialitete të ndryshme, pra i dedikohen një fushë të veçantë të stomatologjisë. Kjo, me pa tjetër, i bën ato të kenë njohuri më të thelluara në degën të cilën aplikojnë. Janë të gjithë të diplomuar pranë Universitetit Zoja Këshillit të Mirë dhe të specializuar ose kanë kryer mastera pranë universitetit ton partner, Universiteti Romës Tor Vergata ose universitetet të tjera të huaja. Qendra më duket goxha e madhe, goxha e strukturuar dhe do kishim shumë dëshirë që t'na prezantonit bashkë me teleshikues. Po, patjetër. E jam ndiq. Klinika përbëhet nga 12 kabinete dentare, se cilat atrecuara si pas standarteve europiane. Përveç kabineteve dentare, kemi gjithashtu shërbimin radiologjik. Shërbimi radiologjik është një facilitet jo vetëm për mjekun, por edhe për pacientin, sepse në këtë mënyrë nuk ka nevoj të ketë një levizshmëri i ashtë klinikës. Në shërbimin radiologjik, ne ofrojmë grafit bazike dhe të nevojshme për procedurat dentare, si që është grafia ortopanoramike, grafia laterolaterale, posteroanteriore dhe grafia endorale, pra grafia të vëllat të dhëmbëve. Cilat janë shërbimet që ofron qendra stomatologjike juaja? Shërbimet fillojnë nga profilaksia dentare, terapia dentale, endodoncia, paradontologjia, kemi shërbimin e ortodoncisë, kirurgjisë dentare, implantologjisë, të gjitha shërbimet që ofrohen në. Të gjitha këto në bazë të standardeve europiane dhe në bashkëpunim me mjekët e huaj italian. Patjetër, patjetër. Dhe e rëndësishme shumë për të cilën kjo qendër njihet, është edhe pedodoncia. Pra, të i gjithë trajtimi duke filluar nga pedodoncia në ortodonci për fëmijët, për pacientin pediatrik. Një pikë tjetër shumë e rëndësishme në klinikën tonë është sterilizimi. Kjo sepse jemi shumë fanatik në ruajtjen e shëndetit të pacientit dhe të stafit ton. Dhe sidomos në këtë periudhë kemi marrur masa të shtuara për të potencuar këtë ruajtje të shëndetit. Po hymë në një nga studio dhe do të takojmë doktoresh Ylkën, e cila do të na flasi më gjatë për drejtimin e fëmijëve. Përshëndetje doktoresh. Përshëndetje. Ju jeni mjekë specialiste këto. Po, unë jam mjekë stomatologe specializuar ekskluzivisht në degën e ortodoncisë. Kjo klinik ofron shërbimet më të reja dhe rrisit më të fundit nga ana shkencore, por dhe ajo klinike. Një nga pikat më të forta të klinikës tuaj është pedodoncia dhe ortodoncia. Çfarë mund të na thoni më shumë? Në fakt, kjo klinikë njihet më së shumti për këtë lloj shërbimi, pra si për pedodoncinë dhe për ortodoncinë. Le të themi këtë lloj specialitete vlerësojnë si patologjitë që mund të shfaqen brenda kavitetit të gojës të një pacienti në rrit, pra praktikisht të një fëmije, por si vlerësimin e zhvillimit dentar apo zhvillimin e strukturave kockore të fytyrës së pacientit.
Për të gjithë televizionistët që na ndjekin, cili është momenti i parë që duhet të vi një fëmijë për të vizituar? Unë do t'ju sugjeroja të gjithë prindërve që vizitën e parë të fëmijëve të tyre ta kryejnë nga mosha 4 deri në ato 6 vjeçare. Pasi siç ju thash edhe pak më përpara, kjo moshë është tepër e rëndësishme. E rëndësishme për faktin sepse është një moment tepër krucial për të krijuar një marrëdhënie, pra lidhjen e parë ndërmjet fëmijës edhe vetë mjekut odontojatër. Po përpos kësaj, ne mundemi të diktojmë problematikat, siç ju thashë pak më parë, të zhvillimit dentar dhe atyre të strukturave kockore, por mjeku pedodont ose mjeku ortodont është në gjendje të diktojë, të evidentojë dhe problematikat e tjera të lidhura me fusha të tjera mjekësore, siç mund të jetë problematikat e mastikimit, problematikat e frymarrjes apo problematikat e gëlltitjes. Sigurisht, në këtë mosh, ne mund të konstatojmë edhe problematikat të tjera, siç mund të jenë vezët e këqija, pra thithja e gishtit, thithja e biberonit, apo thithja e buzës së poshtme, apo edhe problematikat të tjera që lidhen me pjesën e funksionalitetit. E rëndësishme është trajtimi i këtyre në kohën e hershme, pasi në këtë mënyrë ne mund të rikthejmë pacientit të vogël, riekuilibrimin e rritjes së tij, çka do të thotë një estetik më e mirë për pacientin, pra një buzëqeshje më e bukur, e cila shoqërohet më pas edhe me një impakt social më të rëndësishëm për vetë pacientin. Pra unë dua t'ju jap si mesazh që si fusha ortodoncisë, po edhe ajo e pedodoncisë është tepër e rëndësishme, jo vetëm për pjesën e rikuperimit të funksionalitetit, të problematikave që ne mund të hasim gjatë një vizitës së parë, por edhe përmirësimin e cilësisë së jetës së vetë fëmijës. Doktoresh, ishte shumë e qartë. Çfarë ndodh nëse pacienti i vogël nuk trajtohet në kohë të hershme? Kuptohet që ky pacient që është në rritje normalisht do të rritet, pra do të shoqërohet me këto problematikat ku mund të përkeqësohen edhe për faktin që nuk duhet të harojmë edhe faktori gjenetik që mund të jetë i shoqëruar në këtë lloj problematikash. Kështu që sugjerimi im është parandalimi primar, pra sa më herët. Pa, që më vonë pastaj kur pacienti i vogël të rritet, të bëhet pacient adult, mos të kritikoj prindërit që pse nuk keni çuar herët tek dentisti. Faleminderit doktore Shilka. Faleminderit ju. Më ndihni për të parë një tjetër studio. Për të njohur më shumë me implantologjinë, do të takojmë doktor Ketin. Përshëndetje doktor. Përshëndetje. Atëherë sfida jonë është që nëpërmjet implantologjisë t'ju rikthejmë pacientëve naturalitetin e mungesave dentare mbi dhëm fiks mbi implant. Lind pyetja pse duhet të zgjidhni implantologjin? Sepse implantet ju japin mundësinë e një buzëqeshje sa më natyrale. Fal provojë son së gjatë dhe nivelit të arritjeve në implantologjinë moderne, ne jemi në gjendje të performojmë me standarde të larta sigurie për pacientin, rezultate të gjata dhe të qëndrueshme estetike dhe funksionale. Një arsye tjetër është se para çdo ndërhyrje apo procedure, kryejmë kontrole të historisë së përgjithshme të pacientit, kockat dhe mishat e dhëmbëve. Ne përdorim materiale me cilësi të sigurt dhe të lartë, të prodhuara nga kompani udhëheqëse të sektorit dentar, të zgjedhura veçanërisht për rastin tuaj specifik dhe me një pasaport që u garanton punën e bërë në të gjithë botën. Në përfundim, planifikojmë kontrolet të rregullta dhe seanca specifike të higjienës orale gjatë cilës ju mësojmë për kujdesin e higjienës në shtëpi. Por, cila është më sakt mosha që mund të bëjmë këtë implantologji? Implantet këshillohen mbas moshës 18 vjeç, por ekziston mundësia që nëse bëhet një studim para prak i detajuar me anë të ekzaminimeve radiologjike apo edhe historisë mjekësore të përgjithshme të pacientit, mund të jetë rasti që implantet të bëhen edhe para moshës 18 vjeçare. Ishin këshillat për sot nga Qendra Spitalore Universitare Zoja Këshillit Mirë. Mbi 11 vjet eksperiencë me specialistët më të mirë shqiptar në bashkëpunim me akademikët italian dhe me çmime shumë të favorshme. Ju e rekomandoj.